momentanisht shok jena, atë ti sejmë. Për të të dhëtë njëtë. A kuptan? A jelen qërë se aja nuk e a meqme shumë kjo qikë. Kjo nuk pëtë allitë, kjo e meqme shumë, edhe në që po folë. Ti e dinë. Kjo, kjo nuk komë të një, kjo e meqme, unë e fitë të lune vetët, unë fitë të... Se kjo me bo me diçka me ta, me ta, me ty, me ta, kjo e hupë vend vetën. Jo, publika. Nuk është kjo një vojtë E menon shumë mirë sha dhe... Ama që këtë qëtu më kanë vajza në mele, qëtu. Kjo të qëtë dhe kjo një shemë... Kjo shumë e meqme, shumë... Po kurosh, e din që vol, e di shka fol... Unë nuk jam të pritë... Shumë, po... Unë thonë mu, okej, që ty... Po... Vetëm ha pas hopë, ama... Po, ama zemi, o zemi do një keqë, se të se... Jo, deli mirë që nuk është i keqë, qëtu... Jo, ama... O, po... Për të për tonë, e... Kje, ama... Ama se kësha ditë, unë përvecë kësha mujtë. Pëse unë me Albin një, atë edhe me Albin shumë. Me pa Albin një burë, më patë, unë kujtë se kështë në qita si në kurë. Se e du, pasha të kumë të përme, të edhe në që du Albin, edhe e për mua. Pëse së përshkëm me ata e këtë? Po, përshkaj, hu të ishte me këtë qërë tjerë në ajnë. Në tafë në s'ka unë ty të tha, shka kalzam, shka dush, në të bi. Qaj ose në sen. Më përkënë zënë, du së va, a ki fiba, a? Nëllisim. Unë shajst jetë, të pojnë zëtë. Jëmë kombe i fëtë, jëmë kombe i fëtë, të kërë. Ama, a du me të përnë një qaja në senë? Jo, kërë zënë, jëtë. Jo, oke. Filaj një bitë, oke? A du më së prej shkryjtë për kërkanë. E që më stëhë, një zë e Desha shka të thirë, më në të pi, shka të ushë, qaj, lëkom shka të ushë. Lëkom, a? Shka të ka?